Dhe për më shumë për këto ndryshime që ka ndodhur në radhët e LSI-s, çfarë pritet të ndodhë në vim, me mua në studio është zoti Petrit Vasili. Zoti Vasili, mirë se erdhe. Mirë se u gjej. Ty personalisht të vjen keq që ndryshoi emri? Me gjithë atë histori, me gjithë atë ngarkesë emocionale që kishte? Absolutisht. Kush e mendon jetën dhe politikën si një gjë të dhënë një herë për gjithmonë, nuk kupton dinamikën e zhvillimeve. Dinamika e zhvillimeve është e tillë shumë intensive, por dhe situata në vend është kaq kritike, për fat keq. Jemi kthyer shumë mbrapa, atje ku sot ju shikoni që diskutohet gjërat themelore, diskutojmë lirit tona. Për këto gjëra, për këtë kemi dalë në fillim në fundit e 90. Sot lirit themelore janë gjithë në rrezik. Dhe natyrshëm të mos ecësh me ritmin e këtyre situatave, do të thotë pasaj të jesh i ngurtë edhe sigurisht të klasësh me një gjuhë që nuk është gjuha e njerëzve të thjeshtë. Dhe gjithçka që ndodhi ishte më së natyrshme, e mirë pritur, dhe unë sigurisht jam ndjerë shumë i lumtur që partia quhet Partia e Lirisë. Pse ishte nevojshëm ky ndryshim emri? Çfarë ka ndryshuar? Jo, nuk është thjesht ndryshim emri. Do të thotë të përgjigjesh një situate, një interesimi mbar popullor i cili kërkon të përfaqësohet në këtë mënyrë. Dhe të gjitha ngjyrimet lehtësisht ideologjike në dëm të dinamikës së përditshme, bëhet fjalë për liritë e njerëzve, liri e pronës, liri e shprehjes. Nga kolegët të tutë janë dënuar me riedukim. As mund ta imagjinoj aty ku ke qenë gazetare, jo në studio, po kur ndiqe atje që dikush të hiqte drejtën e fjalës. Bile, unë kujtoj që ke qenë shumë kurajoze si gazetare, ngjaje shumë me këta gazetarët e sotëm. E po sot u kthyem kaq mbrapa, njëkohësisht nga sot në nesër prona jote mund të shndërrohet në hiç. Nga sot në nesër paratë publike janë bën asgjë. Nga sot në nesër 100 milion euro merret dhe ti nuk e ke drejt as të bile dhe drejtën e protestës ta kufizojnë. Nga sot në nesër ti kërkon llogari që pse po bëja një kalkulim shumë thjesht. Janë mbi 1.800.000, 2 milion njerëz që kanë kaluar Covid me pakta. Dhe janë rreth 300 milion euro që janë dalë nga xhepat e qytetarëve. Shteti ka rimbursuar as 400 mijë dollar. Qindra milion euro dalë nga xhepat tona dhe nuk e drejt kërkosh të llogari, por bile të thonë që këtu çdo gjë është shkëqyshëm. Pra do të thotë që organizimi i një puçi institucional, një puçi shtetëror kaq të rënd, çka kërkon? Kërkon ball për balli ballore për të luftuar për të vënë liri dhe liria agresore është të vendosim. Dhe jo dhe është themelore ajo që kryetari Meta tha, vendosim sovranitetin përmes referendumit. Sa kohë që qytetarëve u mbyllet fyti, diktaturat, autokracitë, shpërdorimi, hajdutëria bëjnë përpara. Kur gjithmonë fjalën e marrin njerëzit, ballavëshimi është nga kush? Ka nevojë Shqipëria për partisë sovraniste, nga kush do ta ruajmë sovranitetin? Mos spekulojmë. Po flasim jemi për lirinë tonë, lirinë për vendosur. Normalisht, sot ne jemi të vjedhur nga Edi Rama rrat parë, me qindra milion euro të dokumentuar atë në. Nuk besojmë ka më një që thonë pretendon apo supozon, për janë të verifikuar me fakte, kemi njimi gjëra cilat duhet të shprehemi, kushtetuta është bërë një rrec këtë cilat ndryqohet brënda natës, kushtetuta me referendum, dhe qytetarve nuk u jepet mundësia, keni par kushtet disa herë nisma për referendume, të cilave u putët kohë ka pa filluar. Me fjallë, qytetarët, të mos flasin, qytetarët të mos vendosin, qytetarët mos kërkojnë llogari. Tu jap një element. Më falni, u marr vetëm pak sekonda. Edhe në gjykatë kushtetuese, kur kemi shkuar, ja kanë thënë nuk legjitimoheni si palë. Çështje të mëdha të interesit publik, të dukshme. Pra një skenar që kudo që ti të mundur, llogaridhënia të kapet të fryti, mos ketë llogaridhënia këtë bën. Sepse në momentin që ka llogaridhënia, dalin palarët shesh. Kto janë të palarët haptas. Dhe të ashtin, cilë është problemi? Problemi është, s'ka në jeshtë popullit. Pune ime si politikanë e gjithë për badet, në qofë se kam për shtetin e gjërë të njëzve, sigurisht, në mund të vazhdojmë për pare. Qofë se ta refuzojnë, si mund të vazhdojmë ne. Sigurisht. Në vëndet europiane, përgjithsisht Partia e Lirisë quen partit e ekstremit të djatë. Lëvizja Socialiste për Integrim ka qenë një parti e majtë. Shumë kushta se heqja fjala socialist do të thotë që ikën nga kjo ideologji. Do të ketë një ideologji, ndryshon ajo, do jetë prapë majtë, do kaloi e djatë. Tu bëj një korrigjim shumë miqësor. Një nga ata që kanë përdorë këtë
në Europë, pikërisht një afërsisht të ngjashëm, ka qenë një freskim i madh që ndodhi politikës italiane kur u krye poli i Lirisë, u krijuar nga Silvio Berlusconi, ku hajka e intelektualve, botës biznesit të tjerë të tjerë, bën një transformim të madh dhe rrëzuan Republikën e parë, pra ato Republikë që ishte tepër korruptuar që përfundoi, ju e mbani mend me proceset e jashtëzakonshme këtu gjithë, dhe nuk kishte asnjë lidhje me ekstremin, por kishte një zhvillim frymëzues dhe në atë kohë dhe ajo lindi si lëvizje, pse shpretë ato që ishte pak njësie shumë e madhe, e gjërë dhe zhgënjimi shumë e madhe që italianët kishin atë kohë. Pra do të thotë, kur fletë për Lirinë, nuk jenë ekstrem. Jetë e qytetari. Pra po fletë në zinë e qytetarve. Në qofë se unë po them prapë, më fani që për e një marë, në qofë se kolegët tu, unë mbyllët goja, dhunë shumë, qofë se ju keni kolegët tjera, shumë të reja se moshte ju, që janë marë zvarë me sebebin e Covidit. Tani, që të vazhdojmë, po qytetari thjeshtë. Pra do të thotë, çdo Lirisë, çdo detë mohuar, të flasësh në emër të Lirisë, nuk është ekstrem. Është bile masivizimi madh popullor, flet në emër të njerëzve. U jep atyre drejt të flasin. Pra nuk është ndar, nuk ka më një ideologji e majt, parti e majt apo parti e djathtë. Sot ka, sot ka vetëm një ideologji. Ideologjia vetëm është cili është qytetari në raport me shtetin. Është shteti, qeveritarët, politikanët, ata që plaçkizin vjedhin qytetarët dhe nuk u hyjnë gjëmë në këmbë, apo janë qytetarët që kanë drejt kërkojnë llogari, se janë ata që paguajnë parat. Ne jemi vendosur në këtë drejtim. Qytetarët kanë drejt kërkojnë llogari. Llogaridhënia ju smohoni dot që llogaridhënia është rrënuar në këtë shtet. Unë kam thënë jo, ja vetëm një detaj të fundit. Në një diskutim që patëm në parlament, javën e fundit, ku vinin institucionet e pavarura për të raportuar, ku një vetëm se nuk dije se kush do raportonte rreth televizionit shtetëror ku ti ke shërbyer, nuk mundi as të raportonte sepse nuk zgjidhej konflikti kush do raportonte. Institucionet e pavarura vinin si baktit, 4-5 bashk, nuk qëndronin as institucionet atje të kërkonin, dhe u thash, 25 vjetë për para, seanza parlamentare ku institucionet e pavarura vinin, të raportonin, ishte të debati shumë i madhë. Sot, bëhen sa për të kaluar radhën, bëhen fjalë për interesa qytetarëve, avokati popullit, shoqata mbrojtje të konsumatorëve, mbrojtje të tregut, mbrojtje financiare të gjitha. Pra do të thotë, çdo element llogaridhënie është kapur dhe unë i konsiderova të tillë. Qeveria emëron të adhuruarit e saj, kanakarët e saj e quajta, për një gjumë më të thjeshtë, në mënyrë që të asfiksohet llogaridhënia. Pse duhet të asfiksohet llogaridhënia? Llogaridhënia asfiksohet vetëm kur ti do të shpërdorosh. Ai që nuk shpërdoron, ne kemi shërbyer, nuk ne ka tremur as llogaridhënia, as kemi qenë të hapur me mendjet, dhe as promovonim çdo lloj të drejtë që kërkohej. U frymëzuat nga shtëpia e Lirisë? Përdorni dhe të njëjtën thuajse terminologji. Ju them në një gjë, shikoj, me që intervista ka të bëjë dhe me ato elemente që janë personale, sepse dallojmë kush do të intervistuar njëri tjetrin. Unë, të dashur Esmeralda, jam kthyer në Shqipëri mbas studimeve gjata që filluan para viteve 90. Dhe kisha shumë mundësi të mos kthehesh, sepse të kthehesh në vitin 91 besoj do të kenë qenë me gjisa të dorës ose hiç ata që kthehesh. Sepse besoja që Shqipëria është një vend së paku lirika. Besove në të liria, nga në ekonomike nuk kisha asë janë shtyve të këthesh. Paguesha më mirë, kisha shumë i qepë, Shqipëria ishte, i ke i besove dhe bërë një mëzgjidhe shumë të fort për të këthyre. Kur u bëm pjesë e Lirisës, pikërisht një moment degradimit të të mërshën për shtetit në vitë 2004, ishte liria për të kërkuar llogari, për të kërkuar sa për të këtë degradim mos shkonte. Realisht, degradim i madh ishte. Por, krahasuar me këtë degradim, ishte ndofta pak më i ulët se sa ky është i pak rastueshëm. Dhe tani, po i them prap, unë, si Petrit, po dhe të gjithë shumica dhe ata që kanë, të gjithë ata që themeluan LSI-n, ishin përgjithsisht njerëz që besonin dhe shpirtat lirë. Po të ishin që nuk do besonin të kjo, do rreshtoheshin ose aty sipas interesit. U kundërvuan, ju e dini shumë mirë që në 2004 u duk çësh këta, po i bien murit me kokë. Dhe ja, mbas 18 vjetësh jemi këtu jo vetëm aq, po të zotët aftë të ndryshojmë dhe të jemi gjithmonë pranë asaj që njerëzit duan. Në rrasë se nuk dhe jemi pranë asaj që njerëzit duan, pra të kenë sovranitetin për të vendosur ata, jo të vendosin të tjerët për ta gjithmonë, sëpër këte kemi pasur 50 vjetë për në partisë punës dhe përfunduam atë të toloni, të kanijet që i morën me ratë, atëre mjerimi do bëjë atë që ju keni pa shifra, azil kërkimi, mjerim, varfëri, largim, po të shkoni, shikoni fshatrat shqiptare në për shkak të punës që bëjmë, detyrohemi të shikojmë një shkretim i dhimbshëm, pra
shpopullimi i organizuar nga qeveria, shkretim ekonomik dhe mbetje duar të qeveri dhe një grup i madh oligarkësh financiar, të cilët mbajnë frenat e vendit e nuk garantojnë se shqiptarët marrin rrugët e botës dhe le të zëvendësohen me Bangladesha se nga Sri Lanka e nga duasht mund vinë. Zoti Meta përmendi termin të rinj të afrohen partisë, dje pam zotin Agim Nesho që ka vendosur të futet një figurë e shkëlqyer besa. Patjetër. Çfarë ndodh me LSI-stat që ishin aty që e mbajtën edhe këto 5 vite pa zotin Meta? Do vazhdojnë me të njëjtat funksione, me të njëjtat gjëra, do ketë njerëz të rinj? LSI-ja ka qenë gjithmonë dhe ka promovuar si asnjë forcë tjetër politike njerëz të rinj dhe personalitetet mjaft. Po të shikoni, ju nuk jeni gjithë do t'i numëroni. Ka që nuk janë sot në LSI, po që militojnë formacionet tjera. Pra ka qenë një forcë politike pa helmeta, pa parzmore edhe pa mburoja. Me fjalë, urdhro i jep kontributet. Do vazhdoj të jetë partia e hapë. Atyre që e duan këtë vend, kjo është themelore, në qofse janë kanë mentalitetin e shpopullimit të akrabëllëku, të rrëmbimit të këtyre linjës, pëse së mund të kenë vënd të si. Por, je me ide, je indesh me integritet, absolutisht të apur. Dhe kjo nuk ka mosh. To kualitete mund t'i barti një 15 vjeqar, mund t'i barti një 60 vjeqar, një 70 vjeqar, një 80 vjeqar, kushdo ka diçka për të bërë e për të thënë për vëndin. Dhe bashkëtesa e kualiteteve të gjitha generatave, besoj ka qenë dhe mbetet fuqi e LSI-s. Dhe ju më përmendët një emër, jo vetëm zotin Nesho që është. Nuk kam vënë të në tipë i komente dhe besoj s'ka kush i komenton. As për integritetin moral, profesional, social, publik, gjithmonë njeri vendosur të kauzët të drejta, njeri që nuk e një, çdo të thotë të bësh kompromis me parimet, por ju pat një kolegu të tuaj, zotin Blushi, që mbajt një fjalë të shkëlqyer, unë drejtën u emocionova shumë që shikoj një njerëz të medias me atë eksperiencë shumë të gjatë dhe me atë profil të shkëlqyer që ka, që merr bëhet pjesë e një kauze publike, po marr vetëm dy shembuj për të kërkuar dhe mjaft të rinj të tjerë, të cilët janë rritur dhe janë firmuar dhe kanë akoma goxha rrugë për të bërë ndësi. Por sigurisht edhe kjo garë brenda garës, pra secili duhet të ecë shpejt më shpejt. Sigurisht kjo është... Si do tjetë bashkëpunim me zotin Berisha, do jeni bashkë në zgjedhjet lokale, keni filluar të diskutoni, apo do merrni me partinë njëherë? Falë, ne kemi pasur një eksperiencë bashkëpunimi në 6 mars, e cila u ngjis nga parimi që kush bën opozitë të vërtet, të sinqert, jo bën sikur dhe natën ndarke me telefon bën të tjera puna, po ndan para. Po kush është që ka opozitën ballore me Edi Ramën, është i vendosur natyrshëm në një front. Kështu që sigurisht Zoti Berisha është një njeri që drejton si një opozitar i sinqert dhe pa kompromis. Ka një tip profil ne kemi ruajtur, ju dini edhe në kohët e zymta të Partisë Demokratike kur për shkak të bashizmit u shitën interesat e opozitës, ju e dini që LSI ka mbetur e pandryshuar në profilin shumë të fort dënoncues ballë për ballë me Tiranën. Dhe e dini dhe një nga aferat të cilat sigurisht është që do t'ja haj kokën e Edi Ramës, që është afera e gjeneratorëve, sigurisht ata që këtë denoncim shekulli, duke plotësuar dhe një detyrim opozitar të madh, e bëri LSI-ja. Kështu që natyrshëm, sigurisht për çdo që bën opozitë të vërtetë ballore, në një linjë të frontit jemi gjithë bashkë. S'mund kemi diferenca në kuptimin, kemi diferenca në drejtim të qasjes, të mënyrës, të stilit, të formës, këto janë diferenca të cilat janë komplementare, por sinqeritetit, qenit i ballor është ajo që në bashkon apo në ndanë. Dhe, mbi gjitha, është pranojmë populli. Por, ne pam në momentin e betimit të presidentit, që kishit qëndrimet të ndryshme, ju ishet në parlament, ndërsa Zoti Berisha vendosi bojkotin. Kjo do të thotë që ju do keni një linjë tuaj pavarësisht asaj të... Shiko, të gjithat forcat politike kanë mëvetësin e tyre, qasin e tyre dhe një marit e tyre. Janë komplementare në objektivat madhore, për balën me qevin, formët dhe instrumentat cilët që si i zgjedhin, është sigurisht në pavarësin e tyre, dhe këtu është e veçante originaliteti dhe prandaj edhe janë komplementare, që të gjitha bashkë bëjnë më shumë, kurse veç e veç do bërin pak. Kështu që në këtë mënyrë nuk shonë e asë një lojë problematike në këtë gjë. Unë kam zjedhë gjithmonë që
duke flas për salën e parlamentit, ku jam pjesëtar i parlamentit, tua them ballë për ballë, me fjalë, me votë dhe me çdo gjë tjetër. Sigurisht, mësimi shumë i hidhur i bojkotit, ishte i mësim që ishte i kaq i hidhur sa që shërben për të mos u përsëritur më kurrë, sepse betejat të vështira, të pavështira, të barabarta, të pabarabarta, duhen përballur, cilat do të qofshin ato. Zoti Meta ka folur shumë për referendum. Ka një nismë konkrete për çfarë do të jetë ndoshta referendumi i parë që do të ndërmarrë iniciativë? Referendumit do ketë gjithmonë do të vijë nga njerëzit. Atë që njerëzit do ta gjejnë si nevojën më të madhe për të shprehur, do ketë në mënyrë të absolute mbështetjen e ndjesisë. Sigurisht ajo do të vërë lëvizje çdo nismë, por nismë që është një shqetësim madhor për njerëzit. Kur një nismë i cili është nismë për të bërë propaganda apo për të mbushur sekondat e radhës. Ai shqetësim madhor ku qytetarët duan të shprehen dhe duan ta të thonë të tyre, sigurisht ajo do vjen në vit parë, por kjo do të vijë ndarse edhe për raportin me gjithë partnerët politik, qofshin këta edhe në opozitë. Në rast se dikush nuk e ka për zëmë referendumin, sigurisht ka një problem me LSI-n, sepse do thotë nuk ke dëshirë të dëgjosh njerëzit. Ne në këtë pikë nuk bëjmë asnjë kompromis. Falenderoj shumë që ishe me ne. Mirënjohje për kohën e për durimin.